6 muaj ripari vitit 2021 për bizneset ka pësuar një rritje. Si pas kontabilistëve, kjo është një shenjë optimiste për rritje ekonomike. Fatmir Ceci, ekspert kontabiliteti, bën me dije se shumë biznese kanë pasur një rritje të ardhurave dhe pjesa tjetër i kanë rihapur ato pas një ndërprerje 6 muajore deri në 1 vjeçare. Sezoni verës, sipas tij, pritet të sjellë një rritje të ardhurave edhe pas hapjes së kufive, sidomos me shtetin grek. Jemi në situatë optimiste. Shikojmë që shumë subjekte kanë filluar të stabilizohen për arsye të pengesave dhe problematikave që ka pasur nga Covidi. Pra jemi në situatë optimiste. Ka rritje të aktivitetit të tyre dhe të fitimeve të tyre. Po ka sinjale që ka biznese të reja, po më shumë operojnë bizneset që kanë qenë dhe po sigur ristrukturohen bizneset që kanë qenë të afër, ose ato që kanë qenë dikur të pezulluara kanë filluar të çelin dyert e biznesit. Kto janë pjesë e procesit të zhvillimit kur do hapen dyert, atë hiqen pengesat. Normalisht edhe biznesi do të normalizohet, do të shkojë në stabilitet. Ndryshe nga një vit më parë, kur pandemia kishte bërë paralizimin e ekonomisë, kjo rritje jep shpresë për një rimëkëmbje të ekonomisë e aq më tepër të bizneseve, të cilët ishin më të goditurit nga pandemia. Pritet që 6 muajori i dytë të ketë një tjetër rritje, kjo e ndikuar dhe nga remitancat.